Champion Quiz. Sonte do të kemi një garë mjaft sfiduese edhe menzi po pres me iftu. Në kraun tem të djathë të janë Joni, Olti edhe Elioti. Hej, mirë se na ardhët jo. Jon, Olti, Elioti. Shpe pas në mosë të zishtë. Këta më dore? Hej, mirë se kemi allë. A ju do këvetja për pak që jeni në fushë të futbole? Pa, pa, pa. Garant. Se dhe Elioti është pak në kalëtë që kom ju mujtë. Hej, Jon, cëllë në klasë je? Unë jam në klasë 9. Je futbolist? Po. Çfarë pozite? Luaj mesfushor, qendror. Mesfushor qendror? Po. Po kështë cili e kje të pensionin? Reali, valla. Real Madridi. Real Madridi. Cili futbolist pensionin Realit? Modrić. Modrić edhe Krosi. Ok, anë, ta më fiks pozitës tonë. Ulti? Unë jam klasë 9, jam mesfushor Krosi Maj, ekipi preferum Real Madridi, edhe lojtor, së përshamë, dhe Benzema, Vinicius Junior. A, ti pak ma ofanziv, në në të ma. Në majtë, menuat që pëthet Gareth Bale, po... Po, largun të të ne. Gareth Bale, largun të të ne. Elioti? Je, në klasë 9, luj Sulmus, ekipi preferum është të Reali, dhe në Madridi. Edhe ti të të Reali në gjitha. Ua, oke, unë ju urej sukses, si kur i Reali në futbol. Falinderit. Kështë që, jeni përgatit për quiz? Pyetjet prafërsisht dini ka sillën, kështu që unë veç sukses për juroj. Ndërkohë, kënej po e thirë e unë e ekipin e krau tim të majtë, edhe është Auloni, Valza edhe Rinesa. Auloni, shëndetje. Valza, shëndetje dhe Rinesa për shëndetje. Hej, që është po ka Auloni? Mirë. A jeni përgatit për quiz? Po. A gjënë cëllën klasi? Nantën. Nantën. Cëta e lëmë për të më shumë? Pfff, kejtë. Që pfff. Së për më bëndë në... Na është ta biologjia më shumë. Biologjia më shumë. Valza? Dhe ti në klasën e nantë, ja, po? Po me lëndë, cëllë e lëmë për të më shumë. Mësë më thujë dhe ti pfff, kejtë. Ja. Kimia mu e më shumë. Kimia. Biologjia, kimia, Rines? Po, menaj hobi, Aulon? Jo, okej. Vajza? Hobi me shkru, vezi. Okej, ku. Edhe mu pëlqen me shkru. Me shkru. Në vërë shumë sukses, sonte, në quiz. Êshtë një quiz që kina me uknosh. Për të jasaj. Kështë që ne vazhdojmë tutin me njerë me lojën e parë, e cila është me dy opcione. Vetëm njëra nga atyjo është e sakt se qëfar do të ndodhë. Ne me njëra më vazhdojmë me lojën e parë. Pas i ta rezoj pytjen, ajtë që edhim përgjigjen do të me vrapu të gongu, edhe ajtë që prej gongur më shpejt edhe përgjigjet. Përgjigja e sakt, ju jep pik, përgjigja e pasakt, pikët jep kundërshtarit. Dhe pyetja e parë thot, një fjale urt thot se qesh mirë kush qesh A i fundit, B i pari. Jon, pëse s'po va pronë? A u lënë? Një fjale urt thot se qesh mirë kush qesh i fundit. Në përgjigja është... A jene sigurët, Valz? Po. Përgjë është saktë. Êshtë saktë. 5 pikë të para për ekipën e krahët të majtë. Vazhdojmë me pyetjen e dytë. Si quhen historitë që njerëzit i kanë krijuar për të shpjeguar të fshehtat dhe gjërat që nuk i kuptonin? A. Mite, B. Rite. Mite, që më e gojnë. Mite, të ngojnë. Joni. Mendoj që pitja por është, mendoj e pitja sakt është mite. Mite. Po. Yes.
që shkje kështu për nga gjuaj ti të penaltive? S'ma dan, vallaj. Ha? S'ma dan. S'ma dan. Kam qef mi mor penaltive. Sa është stres? Po stres edhe. Kam shko me një aje gjuja, që zdo. Nuk do nëse gjithë penaltive. Me gjithat, këtu ishe i sakt. 5 pik, për dhe ekran e bjarë. Vazhdojmë tek pyetja e tërit. Me rrë. Leonida ishte prijesi i cilit qytet shtet? A. Athinës, B. Spartës. Leonida. Ioni. Unë mendoj që është pyetja numër B. Përgjigjja është numër B. B. Spartës. Spartës. Jo, në dhe me penalti që shikë i punë? Mirë. Me cilën kom shutën? Me djathën. Me të djathën. Po. Okej, okay. Djatha jonët ishte... E sakë. Ta e spi për e kukën e kërën të djathë. Vazhdojmë me pyetjen e katërt me radhë. Cilan nga këto peshq jeton në ujrat të ëmbla? A. Krapi, B. Levreku. Joni shpejt. Dhe? Do fute e... Më më mërë me një që krapi. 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 Më ka ullat shqipë. Për shembull, krapi i liçenit të Shkodrës. Përgjigja është e saktë. 5 pikë për ekipin e katërt. Ja. Vazhdojmë te pyetja e fundit e lojës së parë. Cilat pjesë të ligjëratës mund të jenë bashkërënditëse dhe nënërënditëse? A. Lidhëzat, B. Ndaj foljet. A u lënë dërshë më bugati? Cilë pjesë të ligjëratës mund të jenë bashkërënditëse? Joni, i shpejt në gong dhe përgjigja përvendimtare është? Përgjigja përvendimtare është A. Lidhëzat. Lidhëzat. Eliot, qa po thujte? Lijezat. Hmm? Lijezat, ava. Edo ti po thuj lijezat. Pjetja është, ose, më sakt, përgjigja ishte... E sakt, 5 kukë tje. Lijezat, okej. Vazhdojmë tek loja e dytë. Është ajo, anagrami. Me lojën anagram në ekranet e konkurentëve shfaqen nga një fjalë me shkronja të përzira. Krejt që ka duhet me bu është me i që përzia to, me vraput e gongu dhe me u përgjigjë. Përgjigja sakt ju jep pikë, ndërsa përgjigja pa sakt. Pikët ja jep kundrështarit. Ndaj, pyetja e parë ka të bëj me regjia vestedime qka. Kemi një shtet edhe pëthot A. Indus. A. Indus. Ma mërë qipësat. Ushtu. Sa shi ha. Po, përgjigja? Sudani. Sudani. Përgjigja është? Esakt. Esakt. Dhe rëndën të dhe të pjetja e dytë me ratë. E kemi një qytet. Edhe në thot. Nuhi më.
Jone, tek gongo, nuhe më. Përgjigja është? Munhem. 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 Përgjigja është? Ma sakt. Përgjigja është? Munhem. 5 pik për ekipin e kraut majt, që nësisht e kamen. Shkojmë tek pyetja e tretë me radhë. E kemi një faun, me të pëthët I la haber. Harabele. Qake? Dhe? Harabele. Përgjigja është e sakt. 5 pik për e gjimë në kratë majtë të mëjtë. Vazhdojmë të pyetja e 4 me radhë. E kemi një shkrimtar, edhe për thët Agni Fagjoli. Gane Gjafulli. Përgjigja është e sakt. Vazhdojmë të pyetja e fundit e lojës së anagram. Si çfarë na thotë, e shohim tani. E kemi një lum, edhe po thotë Savoj. Në lunë rënditni në ekranet e konkurentëve shfaqen përgjigjet, janë 4 sosh. Dhe të krejt që ka duhet me bo, duhet me I rëndit ashtu se siq I kërkon pyetja. Ai që rëndit më shpejt vrapon tek gongo dhe përgjigjet. Përgjigja sakt ju jep pik, përgjigja pa sakt, pikët ja jep kundërshtarët. Ndaj, pyetja e parë, të shohim se që ka puna fatë. Rëndit një vitin e sakt të mbajtje së lidhje së Prizrenit. A. 8 B. 8 C. 1 D. 7 1878 Po, qështë do të me rëndit? Se I kena 2 8, qa do të me rëndit cilin të që për para? C. D. C. D. B. A. Jo, C. B. B. D. D. A. Do të thëtë 8 që I bës para 8 që të asë. Unë asë, unë të menu një mirë, është të që e të për 8. Dalojnë. 5 pikë për jume, përgjigja është të saktë. Vazhdojmë të pyetja e gjitë më radhë. Të shohëmë se që abë në atë pyetja e gjitë. E gabuva, unë ka të rëdikohime në të epë. Rëndit një këto N si pas madhësis duke filluar nga më e vogla. A. Tengjere B. Filxhan C. Kazan D. Pjat Dhe B. D. C. A. Pimat vëglës dhe imat madhën, apo? Pimat vëglës dhe imat madhën, apo? Për e B, Filxhani, D, Pjata, C,
kaz. A, të njera dhe cë kaz unë i fundi. Okej. Regjia. B, D, A dhe cë. Përgjigje është. E saktë. Paski. Pazdojmë tek. Pyetja e tretë dhe e fundit të lojës e rënditni. Rënditni këta ishuj të mesdhejut duke filluar nga më i madhi. A. Sazani, B. Sicilia, D. Malta, në fakt, C. Malta, D. Korzika. A. Kemi përgjigje. Rënditni këta ishuj të mesdhejut duke filluar nga më i madhi dhe Auloni na thot. Auloni. Sicilia, Korsika, Sazone dhe Malta. Sicilia, Korsika, Sazone dhe Malta. Përgjigja është. E pa sakt. Sazone dhe Malta, vështë me andru vendet, do të kishtë me qene sakt. Okay. Kështë që? 5 pik shkojmë për ekipin e krat të djatë. Vazhdojmë kështu tutje tek loja radhës, është kjo loja gjej gabimin. Në lojën gjej gabimin e ekranet të konkurentëve shfaqen dy fotografi po thuaj se të njëjta, por dikon është një gabim. Edhe ekipës që gjeni pari gabimin do të me vrapu tek gongu për me u përgjigjë. Përgjigja sakt, ja pik, ndërsa përgjigja pa sakt, pikët, ja ja këndërshtarit. Kështë që, keni kujdes, sytë, jo 2 për 4, jo 4 për 6, kështë që. Regjia shkojmë me 2 fotografi të para, të shkojmë se, qka përna qëtëni. Gabimi është rrishti 2, figura 3, mungon. Kjo, mungon këto. Përgjigja është sakt, 5 pik. Për ekipin e gratë majtë. Vazhdojmë tek 2 fotografit e dyta. Në dy fotografit e dyta mund të shohim një kalablak flamujsh. Për pak e kanë hupur rastin. Ashtë të shohim? Gabimi është rrishti 5, flamuri 1, 2, 3, 4, 5. Ngjyra e gjyra që dhe kanë të. A, të Rumania? Përgjigja është e sakt, 5 pikë të tjera për jure. Dhe kështë të shkojmë të gjithë të tek. Dy fotografit e treta me radhë. E kemi qytetin e Prishtinës. Dikon, diku është gabimi. Ku mund të jetë ai? Ku është bre? Hajde, ku është gabimi? Të figura dytë mungon trejnë i portokall. Kamion, portokall, kamion. Jo, halo, trejnë atë që ka njësë në parasfaz, në kolidhe, në më stërënë. Përgjizja është sakt, për aspirë të tjera, për e gjithin e grotë majtë, dhe kështu vazhë dojmë duje dhe kloja radhës është loja e memorjes. Kloja.
Kemi arritur kështu deri tek loja e radhës, është loja e memorjes, e çka duhet më bë? Duhet me hap një anën kart, pastaj e hapim edhe të dytën. Nëse është sakt, vazhdojmë tutje. Po nëse është sakt, duhet me hap gjithqysh të dytën deri në fund, që më e pa edhe konkurrenti, edhe mandej me mbyll të dyja të fundit. Kështu që, cili ekip po fillon i parë? Okej. Okay. Fillojmë me ekipin e graut të majt. Hajde, hajde, del që ty. E kemi Supermanin. Hajde, në ullune, të porë në ullar. Cilë ndusha ullar. Ju, ndusha. The Big Hero 6. Dita. Okej, është rada ekipit të graut të djatë. Ato në fundi. Kemi Viva Chipsre dhe Lionel Messi. Big Hero 6. The Big Hero 6. Dikit e para kërë kime e grau të majtë. Vazhdo të ujtë, lirësht Aulon. Katja. Lionel Messi. E trita. Ju. E fën. E kautërta. Që kjo? Po, qajo. Yes. E sëri Messi. Dë pikë të tjera. E qëllë e tritën. Qëllë e një, qëllë e tritën. Qëta? Po. Kemi Granit Gjaka. Tomi dhe Gjeri. Rini se për delë të ja ju. Ju, Ogljuni është apo? Ogljarni. Ogljarni, apo? Yes, yes. Vetura. Për cjallë i mirë. Dhe Ben Ten. Cila dusha, Ogljarni qëllë. Kemi veturën dhe bëjmë ten. Një të cu, pa që farë i të shumë. Klan Kosova, që atë jemë fundi, këtë të duke. Klan Kosova. Që anë i ka fundi, në i ka. Qërë se këna mojtë me më që kështë të këmja që farë. Qëta? Dhe bëjmë ten. Se din se mojnë më. Në është të du, që din. Ok, është rada për ekipin e graut të djatë. Bentem. Dy pikët e para për ekipin e graut të djatë. Për të vazhduar tutje. Klan Kosova. Klan Kosova, dy pikë të tjera. Ta që i Vipa Chips. Në fond, që ka fond? Që ka fond? Në fond. Që të bërë? Që hape diri në fond të lutëm? Është Cristiano Ronaldo dhe Vipa Chips. Frozen. Ku mund të jetë pjesa tjetër e Frozen? Në katë kështë. Ullën cilën të marmanja. Cilën të marmanja ullën qëllë. Dhe Vipa Chips. Hangrëm që t'ju jam. Okej. Që le të t'i e të rëndë. O në fatë zi t'kina. Në t'je. Të klenë Kosova t'jetë. Qëto? Të klenë Kosova. Qëto? Qëto? Adëllë.
Një pak që të zbëvi pak që të dupi të tjera të rëpjit në gratë të gjahë. Frozen, me njerë, yes. Yes, sir. Frozen për së një. Qëllë qëtarë, qëllë qëtarë. Qëllë qëtarë. Eliote. Qëllë qëtarë. Qëllë qëtarë. Ja, ke kop. Ke kop. Që kjo ndër këtë është? Dhe granit gjoka e sakt. Qale që ato? Ok, kena Cristiano Ronaldo. Vish pak. Ku mund tjetë Ronaldo? Jo që ato, ju jo ato, ju që ato, së që ato. Që të qërni, dikon që ato? Që ato në mes. Që ato, haj. Jo, bi qëto se kena që... Dhe Cristiano Ronaldo prapë saj. Jo, ju qëto, që qëlejnë njën për këtëve tjera, veljet, ju qëto. Kemi edhe tri... Ju, se kërro, tjera. Qëto qëlejnë, në mes, qëto. I kemi edhe tri fotografi të cila duhet të zbulohen. Qëtë qëtë, të e thëmja, qëtë. First, në vizë tura e njëhodën e qëtë. Ju qëto, qëto në mes. Mes, mes të Ronaldo. Se kena këshyrat. Supermeni? Qëto, qëto, qëto. Qëto me njerë. Ultin, një homologi vërtet. Supermeni për sëri. Tomi dhe Gjeri në fund fare. Okej, me ka që të përfundojmë lojën e memorjes. Po vazhdojmë tutje të këtë loja radhës, loja fundit është ajo. Loja me 4 opcione. Kemi mbërritur kështu tek loja fundit e Champion Quiz, është loja me 4 opsione. Pak më herët kanë filluar të parët krahu i majt, tash do e fillojmë me krahun tim të djatht këtë lojë. Kemi një pyetje për juve, një pyetje për ata, një për juve, një për ata. Kështu. Kështu që pyetja e parë për juve na thot kështu. Çfarë ngjyre kanë taksit e New Yorkut? A. Të zezë, B. Të bardhë, C. Të hirtë, D. Të verdhë. Mendoj që D. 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 Të verdhë. Po. Përgjigja është e saktë. Vazhdojmë tutje tek pyetja e parë për krahun tim të majtë. Çfarë ngjyre kanë taksit e Londrës? A. Të zezë, B. Të kaltër, C. Të kuqe, D. Të gjelbër. Ne mendojmë që përgjigja është përgjigja C. C. E kuqe. E kuqe. Gjelbër të muzikë. Një, të kaltër, një. Të kaltër, së mërët. Përgjigja e kuqe për taksit e Londrës është Gapim, të kuqe janë autobusat në Londër, të zezë janë taksit në Londër. Vazhdojmë tek pyetja e dytë për ekipin e krahotim të djathtë. Si quhet shoqëruesi i Robinson Crusoe gjatë qëndrimit në ishull? A. Djeli, B. Merkuri, C. Marti, D. Premti. Përgjigja është numër C. Në C. Marti. Shoqëruesi Robinson Crusoe ishte një banor vendas i ishullit. Por Crusoe, pasi që e kishte takuar në ditën e Premte, vendosi ta quante Premti. Përgjigja është Gabim. Vazhdojmë tutje të pyetja e dytë për ekipin e krahut tim të majtë.
Romani i njohur i Jan Martel titullohet Jeta e. A. Tis, B. Pis, C. Lis, D. Vis. Në në C. Kjo përgjigje juaj është e pa sakt. Është B, pis. Me gjithat, ende nuk ju kemi afru fundit, përshkak se i kemi edhe nga dy pyetje për se cilën në skuadër. Është pyetja e tretë për ju, a i një gati. Cila kafsh mund të jetoj më shumë se 100 vjet? A. Breshka, B. Delfini, C. Gjirafa, D. Balena. A mendoj që përgjigjja është numër A. Breshka. Breshka mund të jetoj më shumë se 100 vjet. 200 breshka. E ti që e saktë. Balena e kaltër jeton rreth 80 vjet. Delfini deri në 60, gjirafa deri në 25 vjet, ndërsa breshkat deri në 150 vjet. Kjo përgjigje juaj është e sakt. Vazhdojmë tek pyetja e tretë për ekipin e Krahut të Majtë. Qenin Dingo mund t'a gjejmë në A. Afrik, B. Azi, C. Amerik, D. Australi. Një mendojmë që përgjigja sakt është në A. Afrik. Në Afrik. Është një lloj qeni i egër. Që gjendet kryesisht në A. Australi. Përgjigja është pasakt. Vazhdojmë tek pyetja e fundit për ekipin e Krahut tim të djathtë. Dhe kjo pyetje i ka 10 pikë. Keni kujdes. Regjia, të shohim pyetjen. Cilan nga këto është simboli paqes? A. Kurora e dafinës, B. Gjethja e fikut, C. Lulja e mimozës, D. Dega e ullirit. Lulja e mimozës. Qaj nga? Nënëcë. Përgjigja e saktë është nënëcë. Nënëcë. Janë 10 pikë. Lulja mimozës, kjo përgjigje është e pasaktë, për shkak se është dega e ullirit. Elioti tha Eniva, po përgjigja përfundimtare është Tersan. Kështu që e kemi pyetjen e fundit për ekipin e Krahut tim të Majtë. 10 pikë. Dhe të shohim se a do i merrni 10 pikë apo do i lëni. Okej. A jeni gati? Regjia, ju lutem. Mendani shumë. Kush e bën betimin e Hipokratit? A. Mjeku, B. Gjykatësi, C. Polici, D. Presidenti. Ne mendojmë se betimin e Hipokratit e bën nën A. Mjeku. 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 Kjo përgjigje juaja është e sakt. Dhe pikë. Dhe të dashur shikues, me këtë përgjigjen e fundit po e përfundojmë edhe emisionin për sot. Por, para prakisht, duhet me ju tregu pak rezultatin. A mundri me marrë para tavolinës, ju lutem,
Gjithashtu edhe ju, krau jam i djathtë dhe krau jam i majtë. Vlen të cekët rezultati final. Dhe, me shumicë pikësh, këtë sfid, këtë garë të miqësisë që po e shuajon, e ka fitu ekipi i krahut tim të majtë. Që zonë, janë sukses. Succes! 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 Succes!